Në lejsh dyret e zeza pushtojnë rrugët e qytetit, ndërsa hyrja në një palat bëhet vetëm duke mbajtur frymën. Këto janë pamjet e hyrjes së një palati në fshatin Ishull Lezhës të Lezhës. Kati i parë i këtij objekti trekatësh që ndodhet 1 kilometër larg qytetit të Lezhës është mbuluar nga ujërat e zeza dhe kalimi aty është bërë pothuajse i pamundur. Kjo situatë vijon prej gati një muajsh, duke u kthyer në rrezik serioz për shëndetin e banorëve, pasi ndotja dhe aroma e krijuar është në nivele të larta. Këta njerëz kalojnë do vot durt, bota e tek tiur, no? Ktu. Un kam marr telefon bashkisë më përgjigje fare. Kam marr te policin bashkiake, më kanë thënë nuk e kanë ana as kompetenca e ujinave. Ujina të të kor e administratorit të palatë të hodan barëfesh. Unë paguj gjeribrim, pastrim, tam sa të bashki e mërë sekundë, tam vinë gëzarë pra të to, pas erën fukusin dhe gjobën, në këpëton, për unë to. Shërpim zero. Si zidit e këtyre problematikave, bashkia leshë e zbatimin e projektit të kanalizimeve të ujrave të bardha dhe të zeza në qytet me financim të KFV-së Gjermane. E diri atëherë, leshat turistike do duhet të ofrojë këtë panoram as pak të këndshme.